You don't unglue it. It's not bad, but I you want heq pastaj si do t'i heqës? Vetëm kështu, hop e Ah, nis. Po me pranove, Soni, bravo shpirt. Tani do të. Ama ti e don për e gjatë, ma mirë shko andej, bëje kështu individu. U, sa bukur i ke, ja po shoh videon tate, sa bukur i ke. E, po, në Po në video. video duken më të mëdha këta, po janë tjera këto. Duken shumë mëdha në video. E, po këtu jam shumë, si, shumë Duken larg. çik ma, sa të bukur, sa të bukur i kam qefun. Okej, shko be, qa të ndalon, 90 euro ti më s'ke janë lek? shumë. You don't have money or Po what? unë e kam menje me ik atje diti, 30 euro i bëjnë Dubai unë. Ah, je. E kam menje për Okej, tip. po pritë disa ditë and do it in Dubai. So what? Sot apo nesër, what? Shumë faleminderit, ama hajde boni like edhe unë të fitoj diçka, hajde një. Hajde se i dini që kam i blej robat për puna, hajde një se këtë javë vjen. 10 pika, 10 pika. Pun pa lek, oh my God, 10 pik, 10 pik. Hajde 10 pik, 10 pik, 10 pik. Grupi një kë keni follow do që jemi në privat. Hajde një 10 pik, forca. 10 pik, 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 10 pik. 5.3, bravo, uzer, jetë jem, edhe unë vetë jam 10 të pik. bë. 10 pik. Sej, tu ai tash erdhi një gifter. Pff, me stresove be. Shumë faleminderit. Thank you. Te pas me Afërdita me fustani kuq. Këtu jam, këtu karikoni krejt, hajdeni. No, këto ditë s'dukem e bukur hiq. Nuk po isha Aj. vetja fare. Nuk e di. Nga qerpikët. Dukem si e smur. I kështu mendon. Si e smur duket vetja. Ta provoj herë këta, kjo është Dior, është shumë e bukur. Është me shife si është mrena. Mat. Jo, Velvet. jo, ka ca xica të flori. Velvet. Ta provoj mi herë t'i shimra të. Look my one. Allah. It's too dark, too dark. Merhaba. Erdhi një arab. Merhaba. Adrian, faleminderit. Hajdeni, hajdeni. Linjën e Diorit adhuroj. Asha. Niko. Boll më i shatër, boll në i dem. Jam shumë tutën ta. Ah. I shatër, boll në i dem. O, inshallah. I tha vje Dominikut ka prapi na do zoti, apo je pajtu? Ku ta di une, s'kena fol. Si ngrehot të ti darët. Si ngrehot sot? Jo, ma po vjen këtu, do flas mirë, unë mos kujto që të vi andej, nuk do aceroj për ty. E, ara si ngrehot ati të keq, që folit mirë sa dushti ati. Po ju ngrah që të ka i natë, nuk pjerdha i. Hajde, tap tap. Sa e egër dukam. Dukam shumë e egër. Çdo gjë e ke. Herë si të kanë bo ato the color of your hair, vetëm shumë e shpifur orange, si pisrin kështu. Qerpikat nuk e problem, çdo gjë e ke bukur. When you go in Dubai, shko be flokat beyond and do qerpikat and you ready. Prandaj unë se bëj flokët e mi, edhe që nuk me shkon edhe nuk është kollaj me kështu të bardh bjonde, do me tanë të bo me bleach. Oh. Forca grupi, forca si suedeze, papa, mos pyet. Hajde grupi hecin, forca. Hajde mi, shumë faleminderit. Hajde grupi, hajde një një kë flasim në Seit, privat ku jeni. faleminderit. Po bo mos se nuk e një, bo se më lodhe, më lodhe, më lodhe. Adrian X3, hajde një. Hajde forca, 1000 pikë keni follow që jemi në privat, zemrat e mia. Hajde në një kë, një kë, një kë, një kë. Hajde X3 që kena çuna jeni këtu. X3, X3, respekt, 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 hajde. Respekta ma edhe lek dua, jo vetëm respekt. Hajde X3. Eha. Forca grupi një kë flasim në privat o grupi, ku jeni? Hajdeni. Hajdeni një avion flasim. Ku jeni grupi një kë sot është e shtunë. Sot qia njerëzit kanë ditë pushimi. Shkoni qijuni. Ti s'ke hy sot gjithë ditën e gro, mi ke qi ropt. Te dola une. Ah, unë hyj në loza i qikë. Unë e mendova edhe për të najt të dal me shoqe, po më erdhi zakonit. Kështu që s'kam ku me shku. Jo që do kuptoj njerëzit, po unë e ndihem pis vetë edhe Tre lule. Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Hajde tu e kapem lule, Tre ta lule. aktivizoni. Dy lule, hajde. O, sa të bukura Kam janë. shtatë. Dy lule. Tre lule, ah, se si shifni mirë ngjyrat ju. Tre lule, tre lule, tre lule, ka sportë, ah, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy Po, lule. ka çdo natë. Hajde Dy lule, dy lule, është finalja, është finalja, moj. Dy lule, dy lule, dy lule. Qipsha mamin. Qipsha nanën. S'na do njeri. O grupi po një kë, më grupi bëjmë follow. Ika London shifsha ropt o London, se më ke gënjy. Ika të shifsha ropt. Do rri unë prej teje pa moderatorët, rri unë si pidh ropshe për ty. Ika kar. Kam shiro bon pidh dhe ty. Po ik bele ti bërbën me ty se Jeta ti vjen me këtë profili me tjetrin, s'po gjun asnjë kapel. Jeta ime ti! Të hok shakarin! Oh, fucking hell, 5000. Yes, është qirësimi vjetër, kjo kam 5 vjet, 3 vjet që e njoh këtë qirësin. Ke meritu një super surprizë o zemër. Këtu do rioni për 5000 gjithë natën, tani hajde mi. Ka meritu një super surprizë, kjo tash, tash e ka meritu. Tash do ja ngref karin mirë unë tit. Oh, si do ta ngref karin unë ty më zemër, do thush o zot. Ma zalla se gjujti avionin 4000, 5000 fix. Sa leki e hungri qini. S'ka gjë. Se bolet. O të hong shakarin unë ty. Atëherë. Baxhela, Baxhela e fitoi lekun, ju rini pa lek ju. Ha. Baxhela, normale, Baxhela. Jo do Ju me me rini duar. pa lek ju. Ju rini si kurvat, ju rini si menderin. Hajdeni, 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 aktivizoni pak të 100 pikë këtu. Kjo Pak ka të meritu, 100 pikë. ka meritu një surprizë shumë të madhe kjo. E ka merituar. Po ku është një sekond? E ka merituar. Ja. Ua, qa jeni të bëbe kështu, keni frika? Shif që të kam shkrujt jeta ime. Që të kam shkrujt, më zemër. Shikqyr, ngrejte që kokë. Se kam pyet ndonjëherë ka s'ka PayPal kjo? Ti hajt edhe të ero kinezi, unë haj 25. E, Suada bleu shtëpi në Itali në Shqipëri, ju a hani mutin Suadës. Vërtet E zemër. bleve? Po, shpirt. Të rujt zoti, he? In my dream. Ua, kjo e vërtet nuk kam menduar unë këtë gja. Po, Se po, po. je mafioze, nuk e tregon. Pa na jetojmë Bodrumën. Ua. Po, me keqen, po. A, se s'me di zoti, unë i kam lonë gjithë lekët me kurva. si thënë quhet, i kam lonë lekët me kurva. Ka gjetë belaja. Hajde hecim forca. Një flasim në privat edhe Dysh e kena, hajdeni, pse ka Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Herë dysh edhe unë dyshin e ta kam. Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Dysh. Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Hajdeni, Herë dysh, me unë- nivelin një, hajde. Herë dysh, Aktivizoj ngrije nivelin. Hajdeni. Unë e zemër, forca. Videot e mia unë kam dalë me pidh për jashtë në live, më plasi bytha. Hajde hecim Nela, Nela, Nela. S'ka audiencë, s'kena dhurata, pa gifta nuk shpërndaj TikTok ta dini. Jo vetëm like edhe gift. O loku, gjyena. Tre lule, Nela, hajde tre lule. Një kë keni follow jo në shakarin. Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Ersi. Nela, zemër dhe një. Hajde, edhe i lule, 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 edhe i lule. Edhe i lule. Edhe një lule, edhe një lule, edhe një lule, edhe një lule, edhe një lule. Edhe një lule. Edhe një lule, më ku mutin jeni edhe i lule. Edhe i lule, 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 i lule tjetër. Bravo. Ha që mu lall karja, sa e mërzit. Hajde, herë trash, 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 herë trash. Më kërkojnë në Londër shumë. Kam shumë klienta në Londër. E, 07. Edmond, 1000 pikë të bëj follow, flasim në privat, zemër. 1000 pikë, hajde. Një kë të lutëm, Edmond, gjuj. Një kë s'janë si jo. Hajde, Edmond, i ke 1000 pikë. Se me një lule... Shumë fasa kam Londër, unë me vërta Violeta. Me ardha ne besoj se bëj shumë lek. Se ka shumë shqiptar, shumë më loki herë, du më pidha do. O, shqiptarit ka sa duash. Fu, Len, fu. e di. E hedhin lekun kollaj ani më duket. O, Si për thua? femrat e ja. Mund që më ka dhënë ai, ti kujtohet që shkova me Jani vetëm një javë 3000 pound, vetëm një javë për pushim me 1000 biletet 4000. E i japin shumë kollaj, më besoj, për lek se fiton nga shtëpi. Sa dha i atëherë 4000 euro dha? Po 3000 euro ishte vetëm një javë në Turqi, 1000 pastaj për one ticket. Edhe what pocket money tjetër, këte për robat s'flet që kam ble kështu ashtu për mua edhe për ai normal. Shumë E kështu tak. Ai nuk ishte jashtë, ai ishte brenda kampi. Një shok erdhi vet këtu gjithmonë. Kur s'kisha unë, ai tjera ai vjen këtu. Je. Jo, Nuk e as takoj me ata, nuk e kështu. takove. 3 muaj in the camp, edhe kur doli unë as nuk kam prek dora, se i këse s'du, ma kash. Pasha djalin, po jam të genio. E marr me atëherë. Kush isha ai se se marr me gifter isha ai apo kush isha? Er, nga këtu e të kova, gifter, nuk ishte gifter, më gjujte pak diçka, pastaj kena fillu me fol. E pash unë që punon me shtëpi. Po ku isha ai më ke shtëpia bare, nuk dilte dot. E, jo, dilte, burg? normal që dilte, jo. A, mas sa muj që ishin bashkë e kanë kap dajat, edhe e kanë Ah. fut në kamp 3 muaj, si tip burgu. Ama edhe nga brenda aty, I jep të lek ata, bravo. oh, je. Kara, ti e kara. Oh. Shka habi rak Shqipëri si ropshi. Ato 1200 pound kërtieri kush me bleve, ai 400 pound Louis Vuitton syzat, ai 800 pound çanta Louis Vuitton, ai 700 pound Prada sandalet, ai mos ta flas për gjana tjetër, lek, Mama, lek, sandale. lek, lek, sa duash. He was. Edhe jo vetëm ai, krejt janë drejt që i japin, if they like you, jo që s'ka femrat, ka flutra sa duash. Po, ju fiksun. Tani pse ha byrek Shqipëri ti? Kjo është pyetja. Why you say mos? Unë s'kam turp, se unë s'e kam fut këtu. Do me Po, bo normale. dhuratë, do e Po. mor lekun, pse jo? Po, pse ha byrek Shqipëri tani, këtë du me ditë. Pse? E, dashuri e vërtet, jo interesi. A të vraftë, zoti të vraftë. Nuk do hajma se kam bo tani decision, po. Le byrekun, shko ke Prada me Po kur. qa fletet e ti është sa to, ai do shkoj do e gjej një tjetër. Oh, thank you. Hertrash, love you, Sony. Shumë, thank you so much. Një motor ke një video tjetër me që jeti shpirt, ke një gojore kështu gluq, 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 gluq. Ha, vetëm një motor o zemër, 3K. Se në Shqipëri e japin të gocat shqiptari, po shumë pak e di Ha ato zemër, se mendon. di ti. Këtu se Vetëm një di. motor. Ke një gojore. Jam bullgare, Glu, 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 prandaj. glu, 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 glu. E do një gojore ti zemër, e di ti. Vetëm një motor, hajde shpirt. Pse jo, normal. Nuk të kërkoj mo, derisa të vi aty të Do pim shimbull. kafe bashk. Derisa të vi aty zemër. Hajde një krejt bashk. Do jesh sklavi im o zemër. Më vje keq. Jo, s'kam lind në Shqipëri, si jam shqiptare, jam Më pëlqen bullgare. ti sklavirizoj çunat, më pëlqen. Vetëm di me fol gjuhën shqipe, e kuptove tani. Vetëm ti t'ju sklavirizoj më pëlqen mua. Se po rash në dashuri, pastaj bëhem mund si mut si rëpqime. Kështu që ma mirë t'ju trajtoj ju keq. Po. Për zotin kam Jo, numrin. ai nuk më bon, ai më respekton maksimumisht qa s'ka bo për mu, po familjen vet, me e kam inat se nuk me prezenton edhe motrën rinë kështu, a di pse se ato më shefin në TikTok edhe kërcimet, ashtu si që vishem lakuriq edhe mendon që jam një person keq, nuk me njefin si karakter. TikToku e bon çdo gja, TikToku e ndaj familjes, se është keq TikToku. Se po me njefim si që ai ka e di kush jam. Është i ri e Violeta Themi ta që është shumë i ri ai për ty. Po, jo, ai si që e ka mendimet ai, puna që e ben, punon me njerëzit ma e vjetër, inxhiner është okej për mua. Ai mendimet e ka ma mirë se një burr 30 e sa E, po vjeçar. mosha ajo është o zemra, mos e lo kot. Ka qa, s'ka gale moshët. Nuk E, ka. çuni 26 vjeçar do marrë ty o mu me kalamoj e me kare me pikë. Varit si më dukesh. Ne kur ecim, a di qa thot një vajzë, ishim të kërku një vendi, thot, e mori telefon manager qa ishte, hajde se janë çifti e ri, young çift here. You know, imagine se unë jam shumë e shkurtër edhe Po ti se më duke që e re, e, po moshën e ke o grua edhe ti dhe unë. Po e kush kemi. do e kuptoj moshën qa e kam qa lidhje ka, po më Miti dukesh edhe kemi? nga jashtë. Po jo, moj ti qa flet ti. E Edhe ndërroj, po bëj ndërroj. një fëmijë të vogël unë tani me ai nuk do kuptoj asnjë. Po jo, mi Po, grua se ty do a po marrë shkoj ty unë ta bëj muni hundën 40 vjeçar. operacion edhe ma vogël do ta ma asnjë nuk do kuptoj moshën time sa e kam. Kur E dalun gabim. me Janin tot, a je një motra e devuaj, nuk e besoj njerëzit kështu më shifte. When Po I s'ka say që lidhje, jam moshën e ke, fëmin e ke, pse 20 vjeçar do vike ty e ke unë duke pas goca pa fëmijë. Pa Pse pse? pa fëmijët? Pse pa fëmijët? Edhe Pse unë unë t'jem s'kam mundësi me beqare bo pa fëmijë, pse shtatzan? do shkoj ke burri martum, vetëm po pati lek. Ama pse pse ai do me tanë he want me, for example, është dashuruar me mu. Të Pse don, qa po, lidhje ka? Në fund fare, kur vje puna martesës, ma mirë marr një beqare se sa një me fëmijë. Është e vërtet, po ai vetë e ka bo kështu opsionit, mu Ty më fal don. pëlqen që çuni jot martohet me një gocë që ka fëmijë? Po normal E ma e që madhe jo, 10 po, vjet? po, ndoshta ajo e respekton djali jem, unë se kam problemin, unë ta kuptoj që ajo nuk është materialiste vetëm për se ai s'ka lek, po tem drejt, anyway, ai nuk ka lek. Edhe unë nuk kam nejt me ai për lek, për asnjë interesi, kur. Kështu që pse A, qa ti nuk e okej. pranon ato? Nuk e di, unë s'jam. Për ne duhet në një që është 40 vjeç o Violeta, themi atë që ka punë, stabil. Jo, unë me plak nuk do shkoj, me Puna vjen dhe shumë ri. keq. Jo. Pse do shkoj unë me një plak? Pa su s'kam shku në herë me plak. Unë jam martuar ose Gjithmonë çuna të ri, mama vetëm aventura. Edhe çunin e kam edhe Asnjë njerëzit s'o e rinj. merr E di seriozisht. mo, jo vetëm ti, është edhe një Rumuni këtu që e njeh e kanë 8 vit, e ka blej ranch, e ka blej shtëpi edhe në Rumani çdo gjë touch screen brenda 50.000 pound të e ndryshoj shtëpi e kësajt. Në Shqipëri e kanë blej shtëpi me peshins, i jetoj dy fëmijët e kanë bashkë, ajo është 8 vit ma e vjetër se ai. Edhe motrën e këtit, sa e respekton, se e ka vetëm një motra, a e din, nuk ka shumë vuaj edhe mot. Shumë mirë shijon jetën, varet e ndryshem krejt, si normal që po me prezenton mu të mami të babi, unë me fmit, mami do mërzitet pse ti se more një gocë 19 vjeçare, po me këtë plaka edhe që ka edhe fmi, do me ta në një 16 vjeçar, po do pranoj ato se s'kan ku me shku, po diçka do me tanë serioze. Hajde, trash, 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 Jo, jam trash, trash, bullgare, trash, trash, ekstresh. trash, trash, forca, hecim. Hajde, grupi një këtë ju bëj follow, flasim në privat, 1000 piko njerëz, nuk do njeri. Një kë, hajde, R3, ku jeni? Rusi, hajde be pse nuk e Trash. di të diçka. Hecim o grupi. Sabrina, falinderit. Shumë faleminderit. Unë e kam tanë nga fillimi, të jam ma i vjetër se ti, ai thotë qa më intereson, s'ka lidhje. Tani jo, ma avo normal që do është problem, se do bëj unë e 40 vjeç, ai. Ama moshën nuk vetëm motrët që s'kan respekt. Se do Forca, me ta grupi një ato, kë. ndoshta mi donë kjo kurva nga TikTok, shive si drit trupin, çfarë robat, buskuqe, botox, edhe kanë mendime të keq. Hajde, një kë flasim privat o grupi kush don. Sabrina, gjyna gjo mi zemër. Janë të fiksu me ikë në Bali, ku di unë, ja shifsha rob Dubajt. Se di se kanë hanë bobit e shofim, unë nuk normalisht Një kafe si kjo, shifet pish kafe vetëm këtu. mendimin time si e kam. Pish kafe këtu, të hash bukë këtu. O, zot, Bali. çfarë bukuri. Sa du në Dubai, në Dubai ka shumë pira Dubai zemra. Qa do bëj në Dubai? Di qa, vetëm kështu, zoti qa ka shkruaj zoti, kac, unë s'kam që me Tre lule, tre lule, tre lule. I ka goca se ishe mirë për para, po boll, në qave karin. Tre lule, hajde një tre lule. A me grua se ke qenë mirë, ke pas gjithë ato gjëra, ok, gjë mund të bësh shopping. Tani ke ngel si Çfarë më mu. duhet shopping, vetëm mendoj, e ti kur e ke Bo, zemrën lek, lek, bosh, se dashuri s'ka sot. Po si jam të vdek për buk, ai me blen çfarë dua për shembull, po dua diçka shkon e blen, nuk është që s'ka, që është kaq bërbon, nuk është bërbon, i ka lek të vet, paktën. Middle class, si të shijoj jetë. Kur dua edhe tani më ta, 2 javë do ikim, kur duash ti do e mor vila me peshins. You know where you want, do të tregoj lekun për robat, shko blej çfarë duash, edhe hajde. Ose vet, ose me djalin vet, si duash. Ti për shembull, kur s'ke asnjë person që të dashuron, qa do bosh, ku do ikish? Ik po deshe edhe në Miami, kur je vet zemrën bosh, s'ka dashuri. Po, normale. Pse? Ngelesh vet. E, mirë, mirë, se ai vdiq Ka pas teje, interesajnë po. nga mu se flutre ka sa duash në Shqipëri, a e pe gocat në Shqipëri si janë nga jashtë, çfarë trupi, çfarë fytyre e Base kanë. s'ja varen Violeta, nuk është se ta varen gjitha Violeta. Nuk është kollaj me kap pill sot, jo. Po s'pate lek. Po, po. Sot Si e ka gocat kap mua ai nga fillimit? me Unë nuk kam dhurata, shku me nga gjëra. fillimit për dashuri, aha. Gjithë janë për interesat materialiste, sidomos Shqipëri herë. Shqipëri është më keq se këtu. Hajde grupi gjunin e gjo zemrat e mia, hajde se hallet tona s'mërrin në herë, të punë kemi na. Kari, pillje, dhurata, unë s'kam pa në herë në dhuratë. Kush thot 20 vjeçar, 26 tash qa flet Më shkreta s'kam pa në herë vallai. Unë vetëm i blej vet, as nis me qinë. Me dhuratë, do me thonë me lek. Qa marr prej jush të Ose je një nga familja dhe shan këtu të shifsha mamin. Hajde një, jeni të bo like. Forca, 1000 pikë flasim në privat, grupi kush do me fol me mua, një.